Teatri, Kurti Sulmon Raman, arti dhe kultura nuk duhet të jenë peng i regjimeve, ushem për shije personale. Kryeministri në detyrë në Kosovë, Albin Kurti, ka reaguar ashpër në lidhje me shembjen e teatrit kombëtar në Tiranë, duke akuzuar Kryeministrin Rama se e shembi për shkak të interesave të përkohshme dhe shijeve personale, duke mohuar kulturën dhe historinë që ajo mbante në vetvete. Kurti përshëndeti rezistencën e artistëve dhe qytetarëve që mbrojtën teatrin deri në këto momente, ndërsa theksoi se arkiva e një populli, kujtesa e tij, duhet të mbahet e paprekur nga regjimet. Ne duhet të jemi mbrojtësi të çdo cepi të kulturës sonë. Një pjesë e saj na është vjedhur nga pushtuesi serb, 1200 artefakte kulturore të Kosovës. Një pjesë tjetër na është shtypur e ndrydhur nga diktatura e ideologji, na është sulmuar nga akademitë e fqinjve, na është shitur e rënuar prej padituris zyrtare apo korrupsionit institucional. Arkiva e një populli, kujtesa e tij, duhet të mbahet e paprekur nga regjimet. Kultura është krijuar në përhistoritë e regjimeve, por në thelb të saj është krijimtaria dhe aderimi i një populli. Kur shembet një monument kulture, kjo nuk ndodh si pasojë e një gjykimi të pjesëshëm, që vjen prej shijes së veçantë të dikujt, po prej interesave të përkohshme që lidhen me përfitimet e disave, i përshëndes dhe i mbështes tërë artistët dhe qytetarët e Tiranës, që e mbrojtën kaq gjatë teatrin kombëtar. Kur ndodhin humbje, ngjarjen sa edhe vet humbja e shënon në histori rezistenca. Në rezistencë mësojmë, e me që nuk i harrojmë ato mësime, ata që sot përfitojnë, nesër humbin, kurse ata që humbin, fitojnë, shkruan Kurti.